Jemi në kushtet e një problemi ku bëhet fjalë për paralelogramin ABCD, për të cilin na thuhet se AB ka një gjatësi të ndryshme nga BC dhe me këtë kuptojmë që AB-ja dhe BC-ja duhet të shfaqen si brinjë fqinje, pra jo si brinjë përballë njëra tjetrës. Na thuhet dhe që këndi A është një këndi ngushtë. Mëtej, u kemi që janë hequr pingullet BK dhe DM ndaj drejtës AC. Drejtës AC është një drejtës e cila me një pjesë të saj përfaqëson diagonalen e paralelogramit ABCD. Dhe më tej po ndërtojmë dhe pingullet BK dhe DM, të cilat ndërtohen mbi drejtën AC. Dhe në këto kushte kërkohet të vërtetojmë që katërkëndshi BMDK është paralelogram. Ka disa teorema në përmjet të cilave ne provojmë që një katërkëndësh është paralelogram, por për këtë ushtrim do të përqëndrohemi në teoremën që thotë se në qovë se diagonalet e një katërkëndësh përgjysmojnë njëra tjetrën, atëherë ky katërkëndësh është paralelogram. Kështu, në qovë se do ndërtonim dhe diagonalen BD të katërkëndësh ton, duke supozuar që diagonale tjetër është MK-ja, pra një pjesë, një segment që është pjesë e drejtës AC, këto dy diagonale po priten në një pikë që po emërtojmë si pika O. Në qovë se ne provojmë që diagonalja MK dhe BD përgjysmojnë njëra tjetrën, pra ndaje në mes nga pika O, ne jemi në kushtet e kësaj teoreme dhe automatikisht provojmë që katërkëndshi BMDK është një paralelogram. Atëherë, meqense diagonalja BD është diagonale paralelogramit ABCD dhe pika O është një pikprerje e dy diagonaleve të këtij paralelogrami, atëherë automatikisht përcaktojmë segmentin DO dhe OB si segmente që kanë gjatësi të barabartë me njëri tjetrin. Pra, në qoftë se do të zbulonim që dhe MO-ja dhe OK-ja janë dy segmente me gjatësi të barabartë me njëri tjetrin, atëherë jemi në kushtet kur kemi zbuluar konditat e kësaj teoreme, pra mund të zbulojmë që ky katërkëndësh është paralelogram. Kështu që në vazhdim do përqëndrohemi tek ky kusht, pra që të zbulojmë që MO-ja është një segment me gjatësi të barabartë me OK-n. Dhe këtë mund ta zbulojmë në qoftë se do të tregojmë që segmenti AM dhe KC kanë gjatësi të barabartë. Kjo për arsye se duke qenë gjitha C-ja diagonale për paralelogramin, atëherë AO-ja dhe OC-ja janë segmente me gjatësi të barabartë. Dhe në qoftë se këtyre segmenteve ju heqim pjesë të barabarta, siç janë AM-ja dhe KC-ja, zbulojmë që MO-ja do të ketë gjatësi të barabartë me OK-n. Për të zbuluar që AM-ja ka gjatësi të njëjtë me KC-n, shqyrtojmë trekëndshat AMD dhe BCK. E të përqendrohemi tek kongruenca këtyre trekëndshave. Tek këta trekëndsha kemi këndet me kulm në A dhe në C që janë kongruent me njëri tjetrin. Kjo për arsye se brinjët e kundërta të paralelogramit dhe konkretisht BC-n me AD-n mund t'i shikojmë si pjesë të dy drejtëzave paralele, të cilat priten nga drejtëza AC dhe në këtë mënyrë kanë formuar dy këndet ndërrus të brendshëm që normalisht janë kongruent me njëri tjetrin. Trekëndshat që po shqyrtojmë janë këndrejt, pra kanë nga një kënd 90 gradë dhe duke patur dy kënde përkatësisht kongruent me njëri tjetrin, mbetet që dhe këndi tretë, pra këndi me kulm në D për një trekëndësh dhe këndin me kulm në B për trekëndshin tjetër, të jenë kongruent me njëri tjetrin. Gjithashtu për këta trekëndësha mund të themi që dhe brinja AD është kongruente me brinjën BC për faktin se këto brinjë janë dhe brinjë të kundërta të paralelogramit ABCD. Pra tashmë mund të flasim për kongruencën e këtyre trekëndshave, sepse kemi rastin kënd brinjë kënd. Pra një kënd, një brinjë dhe një kënd tjetër i një trekëndshi janë kongruente me një kënd, një brinjë dhe një kënd tjetër të trekëndshit tjetër. Për të vazhduar më tej në trekëndsha kongruent, të gjithë elementët janë kongruent, pra dhe brinjët që rinë përballë këndeve kongruent duhet të dalin kongruente me njëra tjetrën.
Në këtë mënyrë, përballë këndit me kulm në D qëndron brinja M dhe përballë këndit me kulm në B qëndron brinja KC. Kjo do të thotë që këto janë brinj kongruente. Pra, gjatësia e mes është e njëjtë me gjatësinë e KC-s. Na intereson ky fakt sepse, si shpjeguam pak më parë, nëpërmjet vërtetësisë së këtij fakti, ne zbulojmë atë që MO-ja është kongruente me OK, pra këto dy segmente kanë gjatësi të njëjtë. Kështu, në qoftë se do t'i ktheheshim katërkëndshit BMDK, atëherë zbulojmë që diagonalet e tij kanë përgjysmuar njëra tjetrën, pra pika O, që është pikprerja e këtyre diagonaleve, kanë darë se cilën diagonale në dy pjesë të barabarta. Ky fakt plotëson kushtin e kësaj teoreme, pra ne mund të arrijmë në përfundimin që katërkëndshi BMDK është një paralelogram, dhe në këtë mënyrë kemi vërtetuar kërkesën atë çfarë shtrohet në kërkesën e këtij ushtrimi. Ky ushtrim është marrë nga libri Matematika 9 i shpisë botuese Peggy me autor Edmond Luria dhe Neritan Baba Musta.